Me qenë se ka dhe meraku, se ka merak edhe identitetin ti, me. Djalë serioze. Ka halin e kam unë mbjemin me meta, apo e kam metaj? Shumë mirë. Unë asirë se kam ndryshu. As emrin, as mbjemin, as babën, as e kam denoncu në herë babën tim në gjyqë për kundra, jam krenara, për, e dinjo. Për kundra, zi, jam shumë krenara. Edhe unë kam qenë edhe jam i lirë e gjep metaj. Dhe jam krenar që kam lindur 1000 metra mbi nivelin e detit. Dhe kam ardhur një vjeç në Tiranë, meqense ka hallin e të kaluar sime. Tek çerdhja, tek pazari i ri. Aty edhe kopshti të Hoxha Tahsini. Edhe shkolla fillore te Kongresi i Lushnjës, 8 vjeçare tek Fanoli, pastaj tek Sami Frashëri, e pastaj ekonomiku, e pastaj deputet lëku, e kështu me radhë.